Kursi I haditheve. Kursin e haditheve sa me gëzim e fillova, sepse e dija që sunetin e të dërguarit do ta mësoja. A ka më kënaqësi se fjalën e tij ta mësojmë, e shumë shpërblime të marrim kur atë e praktikojmë. Sapo në mëngjes gjohesha, mami ma kujtonte, a e di hana detyrën tënde? Po mami, e di, mos më thuaj shumë herë, hadithin do ta mësoj, tani me një herë. Ditën e mërkur me gëzim e prisja, sepse hadithe do t'i përsërisja. Në orën 20, alarmi binte, e hana me shpejtësi të hyj në mësim vrapënte. Zërin e mësueses me vëmendje e dëgjoja, sidomos fjalën të lumt hana kur shqiptonte, o sa më lumturonte. Ani nxënësia e muajit këtë titull kur fitova, o nga gëzimi veç sa nuk fluturova. Sa shumë hadithe që mësua me ty, e si kur ti numërojmë 300 janë aty. Shpërblimet e shumta nga Allahu tua, këto hadithe duke I praktikuar. Allahu e shpërblet mësuesin time të mirë, me shpërblimet e shumta që edhe pas vdekjes do t'i vinë. E juve nëna punëtore, jo nuk ju kam harruar, për mundin dhe mbështetjen që na e keni ofruar, e gjithmonë afër nesh keni qëndruar, e për platformën Kauther, çfarë të them tani për ju, për gjithë këtë kënaqësi që na e keni dhuru. Me ty unë urita fjalën e Allahut duke e mësuar, e këtë festë madhështore duke I përjetuar. Një lutje nga zemra e kam unë për ty, Allahu ju shpërblef me shpërblime pa kufi, siç dënoi më bujari për robërit e tij.